të kesh marrë diplomën dhe licencën e ushtrimit të profesioni dhe ta përdorësh uniformën më simbolike dhe më delikate të shoqërisë edhe të shtetit, njësoj si maskat e grabitqarëve të bankave për të nxjerrë para me gjakun dhe me ilaçet e të smurve, është krim, jo thjesht kundër tyre, por kundër të gjithë njerëzimit. Dhe në ndërkohën që në këtë dekadë fundit qeveria ka bërë për kushtet dhe për nevojat e profesionistëve të shëndetësisë, pa asnjë diskutim, më shumë sa që është bërë në shumë dekada të mbledhura bashkë, fatkeqësisht nuk mund thuhet dot se radhët e profesionistëve të shëndetësisë janë pastruar nga zullumqarët e shëndetit. Nuk mund thuhet dot se sistemi shëndetësor është çliruar nga kthera e korrupsionit dhe që të jemi të qartë, rrjeta e merimangave të onkologjikut ishte edhe më zi se sa korrupsioni i marrjes parave për kundër shërbimit. Ishte e përsëris krim kundër të gjithë njerëzimit. Krim kundër njerëzores.